Unë jam Anabela Rudovic, jam në klasën e 7 të shkollës fillore Marku Nuculovic. Këngëtare ime e preferuar është Adele dhe kur të rritem, dua të bëhem këngëtare. Vështishe aty me lot në sy kur gjithë bota shpine në sjeli ishe e fort për në ti nuk kam fjallë ta përshkruaj se qfar dashuri e kam për ty të përqafoj gjithë botën e haroj ke lutur me dit edhe muaj që mos të vuaj ta duroj një jetë ashtu si qti Shtishe atë